Noi eu Ma, nuk mira, qfar është unë dhe 5. ku po, ku Qa u ondra ke zoti po, na ha, rrët. ha se ondra. Këshe mu ka martu nona kaka, O, shë, intran. shë, ja, moni. Ka shumë menja mu martu, o, eshe. Ha? Ka shumë menja mu martu. Kuj! Lola, s'më pëlqejn karrotat, Lola. Ma merr një lutem, mazë. Lola, nuk më pëlqejn karrotat. Gjoci, u bëm. Hajde se më pëlqej mua, shpejt. U bëm malle, Lola. U bë. Të shigrësia karrotat. Lola, se këtu. Edhe se s'kam ngan karrota asnjëherë. Në këtë rast, nuk më pëlqen për këtë. Ja hajë ti Lola, të bësh të mirë. Na la tra do të bëni. Të bësh të mirë Lola. Vazhdo flevizet në gjë. Se në këtë mua bëd lla. Se un profesori din e kam dhënë lëgje, kam gjetonë, kupton? Edhe i më ka ndihmuar shumë edhe situatja jashtë poshtë, se po ja mos ishe mos mirënjohës njeriu, po ishe mos mirënjohës për diçka. Unë jam diçka. Unë jam mirënjohës, super mirënjohës dikujt që i di kush ka ndihmuar dhe kush ka bërë sikur më ka ndihmuar vetëm sa për të dukur. Duke edhe njerëzit që kështu. Duke edhe njerëzit që s'flasin shumë. Lere tjetrin të ta thonë vjetë, vla, atë mishin që ta ka bërë, vla. Dalë edhe këshu, bërë tas me atë madhe, se të rëgjë dhe të mishin, ku bërë të atë madhe, thua, ky, andi muar, let tjetë, jo gjithë Evropa, po ku, se ke mëndjen fare, thua me shpirtet, po, puna është ku, i thua tjeti, po onë të kam bërë këtë dhura ty. Po, lere, pas dhe shumë bëllë te. Lere të asen vjetë, vla. Mos më bezdi zi mua gjatë gjithë kohë, si këshu. Ka njerëz që nuk ta përmendin fare, ju a thua vetë, a e ti thonë biles le, mos ma përmendin emrin fare, thotë vla. Ndesha të dilja këtu në profesori më ka ndihmuar shumë. Ka bërë sakrifis dhe aji, se s'ka gjendore dhe aji, sa i se shteti ish, profesor është, dhe e djetë në mësonë të pre, po të është strikë shumë. Po ti sportin e mundje se ke filloj që i vëllë? Ashtë flamotari të vlorës. Pëzim zëneli e kanë. Flamotari ka pas sportisat mirë gjithmonë, da vetëm kampionat. Tirana, dhe e diku, Vllaznia shumë mirë. Vllaznia ka shumë sportistat mirë. Teuta? Teuta, po, edhe Teuta, po. Teuta, Vllaznia, Tirana. Gjithë rastin këtu, përshëndes profesorin tim Zim Zenelin, Krenar Zenelin, vllajin tim, Regjildo Zenelin, Lolin, e ka tjetëri edhe. Në shtrashko ka këtu. A që i bën karotës kjo? Qyqja? Mateo Zeneli. Hajde, hajde, qyqja. Rujtë zori u bla. Hajde, se. E kom prish më rakullë në gjithë. Gjithë fisin Zeneli. Jam krena që më pazit. Do me më pulisë të tërdurova karotën. Ha, mbaro. Oho. A je kamera këtu? Po. Edhe thoni pastaj, jo plaka, jo ndej këte. Ja shikoni që ka bërë karotës. Ja plaka, ja, shikoj, shikoj. E shikoj? E griu karotën. Ja. Ja ka hequr levorin. E që të bërështë? Po, se ja ke ishë levorin. Ja ka hoqë, ja hoqë me vërtehe mu. Ja ke ishë levorin. Ja shpër e ka përëm. Po, pësi e të ke ishë? Ja thua i plak pastaj, shi që i bën plaka. Ja shqyën në boshkën. Ja shqyën në boshkën ti. Y, që që nge ti, moj. Që një plak e ke ishë ti. Ngrënë se karota. Apo e të në qupi gjumit. Ka karota ajshën. Be, jes du karota. Për karota s'po du karota. Karota punaj me ta. Unë si haqa se në karota, se si jam lepër. Vërri pasaj se shkurë. Vërri pasaj se shkurë. Jo, mos më falë që ta fjasëm nervozan. Am pyte, vlash për gjigjen. E mas nga të zarë për gjigjen. Qërë bot, për i nalim bot. Që të thosë, e ti babuk jemi, si e vetëm ti. Pse për rëmë, pse për më rëmë ti mund për buk? Pse për më rëmë e gru? Gruja plak më rëk! Mos t'i thaj keqit tash!